Qëndron pak me ministrin Denaj tek kjo hap masë që ndërmorë zona Denaj është një masë që padyshim favorizon shtresën e mesme. Pyetja siç u ngritën në studio, pse nuk e bëhet më njëherë në këtë janar, por e keni lënë për janarin e vitit të ardhshëm? Çështje buxheti apo kishte diçka që e kishte ruajtur për fushat? Së pari, dua të kthem pak te komentet, nëse më lejohet. Patjetër. Përpara zotit Foçoçoli, nuk e kuptova kush ishte personi ose panelisti, sepse e kam pamundur ndoshta për arsye teknike që të shihemi. Do. Do t'i kërkoja vetëm zotris që përpara se të shkojë dhe të lexojë gjithë raportet ndërkombëtare, të ketë mundësinë dhe mirësinë që raportet e Ministrisë Financave, prezantimet që bën Ministri Financave, Kryeministri në 3-4 muajt e fundit, dhe raportet tjera, qoftë ato ndërkombëtare, të cilat ju i bët referencë raportit FMN-s apo Doing Business, t'i lexojmë me shumë detaje dhe vëmendje. Konstatimi im është shumë i thjeshtë. Kur nuk gjen dot argument për të kundërshtuar taksën progresive efektive, do shkosh tek Transparency International, se nuk ke argument për të luftuar me argumenta një format taksimi i cili me fakte dhe shifra është në të mirë shqiptarve. Tani kjo është shumë e thjeshtë për të kuptuar, por për t'ju thënë vetëm një element, mos e merrni më referencë FMN-n dhe po ja jap këtë si një rekomandim, sepse shumë shpejt, brenda 2-3 javëve, do dalin shifrat e raportit FMN-s në raport me recesionin. Dhe unë e kam thënë në mbylljen e vitit 2020, si Ministre Financave, që ne ja dolëm një vit vështirë dhe me këto element, sepse as nivelin më negativ të borxhit, as të deficitit nuk e prekëm, jemi më pak, por edhe FMN ka dhe do korrigjoj në mënyrë të konsiderueshme minus 7.5% që i bëhet referencë, po e lë këtë kur dalin shifrat. Prandaj, përpara se të shkojmë tek ndërkombëtarët dhe shifrat e tyre, vlen të shikojmë dhe shifrat tona, por meqense shifrat tona janë shifra me fakte pozitive për një debat ndoshta mes kundërshtarëve, sigurisht duhet shkohet dhe të gjendet ndonjë fajtor. Tani për të kthyer te tema që jemi mbledhur dhe dua të jem shumë efektive në kohë. Ne flasim për një taks progresive në krahasim me një taks të sheshtë, flasim për një format taksimi që shqiptarët duhet të vendosin nëse do të vijojnë me formatin e taksës progresive, ku për pjesën më të madhe të tyre ka përfitueshmëri dhe flasi për shtresat me të ardhurat më të ulta, jo ato me të ardhurat më të larta, përfshirë dhe tashmë ata me më shumë se 250.000 lekë pagë mujore, por mos harojmë biznesin, sepse ne kemi bërë fakt që në një janar të këtij viti, që biznesi i vogël me xhiro deri në 14 milion lekë është me zero taks. Dhe 9% që me zero tax është një politikë shumë e pamundur për të fituar. Ndërkohë pse nuk e bëm ne në një janar? Sepse efektet buxhetore nuk mundet të përllogariten në mes të vitit. Në raport me efektivitetin e tyre, ato përllogariten, diskutohen, kalkulohen, njësoj si taksimin që bëm në korrik të vitit kaluar, efektivitetin e filluam në janar të vitit pasardhës, sepse janë politika të cilat kanë një efekt buxhetor, por mbi të gjitha duhet futen në një buxhet i cili aprovohet në Parlamentin Shqiptar dhe ka sigurisht nevojë për të debatuar dhe në ato formate. Por mbi të gjitha rëndësi ka që bëhet fjalë për shumë pak muaj prej datës së sotme apo datës 25 prill, dhe sikurse e kemi bërë fakt çdo ndryshim fashe dhe kur s'ka qenë periudhë elektorale, i bëj përsëri referencë 2018-s, unë jam e bindur që shqiptarët dinë ta bëjnë dallimin midis atyre politikave fiskale të cilat janë një demagogji që ka një kosto shumë të lartë, që janë dotë dhe janë në shumë drejtime të pamundura për të realizuar, dhe asaj që është e prekshme, konkrete, dhe në vjushmëri të asaj që kemi bërë për para. Okay. Ndërko, krasim për një pagë minimale e cila është rritur, nuk është hera parë që porritet paga minimale, dhe gjithmonë diskutohet vetëm në një kahë, diskutohet në kahun e kostos të biznesit, po asnjëherë nuk diskutohet në kahun e përfitimit të individit. Dhe në fakt, paga minimale është një koncept që mbështet individin dhe lufton informalitetin në tregun e punës. Prandaj,
Përdej fakti që u rrit në datën 1 janar të këtij viti nga 26.000 në 30.000 dhe do të vijojë të rritet progresivisht përgjatë gjithë mandatit deri në 40.000, edhe kjo synon përsëri të mbështesë individin i cili do të ketë më shumë të ardhurat dhe do të ketë nesër në të ardhmen edhe më shumë kontribute të paguara dhe pension të shtuar. Zoja Denaj, kishte një pyetje Zoti Lazimi, po. Në mënyrë shumë kotëshize, pa dashur të marr kohën, zoja Denaj. Po të shikojmë një parantezë të vogël, edhe opozita, Partia Demokratike në mënyrë posaçme, por edhe pjesa tjetër opozitës kanë premtuar që përpaga deri në 35.000 lekë të reja apo 36.000 lekë të reja, tatimi duhet zero. Po. Ndërkohë propozimi i majorancës është që nga janari vjetarshëm, përpaga deri 40.000 lekë të reja, tatimi duhet zero. Po. Tani pyetja që kam unë është që nëse je një qytetar, po them shtresë mesme, i cili je i pavendosur për këdo votosh, dhe keni pag 55.000 lekë të reja apo 70.000 lekë të reja. Po. Si të levardis më shumë? Të paguash ose më saktë votosh Partinë Socialiste që thotë do paguash 13% mbi 40.000 lekëshin e ri, apo Partinë Demokratike apo opozitën që thotë do paguash 9% mbi 36.000 lekëshin e ri. Po. Nuk e di tash, me që themi që shumica e qytetarëve janë të kënaqur. Interesante. E, janë të kënaqur, unë po marr pagën mesatare në Shqipëri që është 700.000 lekë, 55.000 lekë, 60.000 lekë të reja. Dhe po të bëm llogari matematikore, jam si lekë, bër rendazimi. Them se është si levardis më shumë. Është pak më avantazhuar opozita për çdo pagë që është mbi 60.000 lekë të reja. Zoja Deja, e keni konstatuar dhe ju këtë? Ju lutem, unë kam mbrojtur këtë ose kam debatuar me formatin e taksës së shesh, kështu që formatet të tilla sigurisht tregojnë që diferencat në atë që është norma efektive, për diferenca në pagës 55 me 75 në vlerë absolute, krahasohet, lutem Majlind, edhe pagën 300.000 lekë të reja apo 400.000 lekë. Dhe ejani me të dyja llogaritjet, sepse në qoftë se për diferencën e një pagë 55.000 lekë, flasim për një shumë që mund tjetë diku tek 200 lekë, për pjesën tjetër është 27.000 lekë. Dhe ne po flasim për një qasje mes dy politikave, të majtë dhe të djathtë. E tha një zotëri pak më parë. Një qytetar ka më shumë para në xhepin e tij, i pagë cila është 60.000 lekë, paguan 9% mbi 36.000 lekë të reja, apo që ti po mbron pagën tënde, sepse paga jote me Partinë Demokratike do ketë në xhep gati 250-300.000 lekë të kursyera. Ndërsa paga e një punëtori ndoshta me pak 50-55 do ketë 200 lekë. Pra është ju do fitoni 10 fish, këtë po dua të them. Do na kuptoj që ju e mbroni këtë. Jo, po mos e mbroni në shqiptarëve do paguajmë pak taksa apo jo? Mund ta pranojmë këtë? Po paguajmë më pak taksa, do paguajmë shumë të shqiptarëve me taksën e shesht apo jo? Dikush që ka një pagë mesatare do paguajmë zero taksa. Kjo është e para. Është e para. Ne kemi thënë 97% e shqiptarëve ka më pak bar fiskale nga Partia Demokratike, për të thënë gjërat. Po dhe llogaria kështu, po dhe po them, se besesh do kush e bën llogarinë në shtëpi. Po pa di pa mesatare si. Po që ke për të mbrojtur taksën e shesë do kushtesh ti shumë, se unë do mendje që edhe për backgroundin që ke, pagën do ta kesh mbi këtë fash edhe 250.000. Po flas për shumicën e shqiptarëve që kanë paga po them mesatare mbi 55.000 lekë. Filozofi e cila, siç u tha edhe nga një parafolës ose një përfaqësues paneli që ju kërkoi ndjes të nderuar sepse nuk arrit dot që do ta kishte një monitor në fakt zonja Denaj, megjithatë s'ka gjë. Jemi në fushatë, i pranojmë këto. Jo, mund të ishim dhe një format tjetër teknologjie se sa kjo, ose të kishim zgjedhur një komunikim më efektiv më përpara së bashku. Gjithsesi, për t'i kthyer përgjigjen Majlindit. Majlind, po, ti do fitosh më shumë nga do kursesh më shumë Partinë Demokratike. Po bëj pyetje shumë sinqert. Dikush që ka një rrog mbi 60.000 lekë të reja. A Leverdis dhe do vazhdojnë të me Partinë Socialiste, kështu që opozitën apo majorancën, domethënë kush do kursej më shumë përmes votës jep sa i propozimit të opozimit të opozitës. 55 është diferencë shumë e madhe. Prandaj le ta bëjmë, ne vazhdojmë se 70.000 lekë të drejtë, 9.000 lekë të reja. Mos ta marrim mbi 2.000 lekë të vjetra. Dhe nuk i jemi larguar kësaj filozofie. Dhe me taksimin e shesht, është e drejtë ajo që thua ti. Ai që fiton më shumë duhet paguaj pak më pak sa paguan sot. Është qasje, është filozofi, është drejtën e tyre. Dividendin, si do ta lëni 8% apo do ta shtoni, do ta ulni? Sepse besoj se ato që janë aksionerë që marrin dividende nuk besoj se janë
Halexhin apo 97% e qytetarëve shqiptar. Madhomenja aksioneri dividendëve janë pikërisht 1% që përfiton më shumë se kushdo tjetër. Pse duhet të jenë ato avantazhuar me tatimin 8%? Sepse ju e dini shumë mirë, Majlin, se jeni ekonomist dhe i mirë, që një ngërë shumë i madhë ka qënë në momentin kur të gjithë fitimet ishin të akumuluara dhe nuk shpërndashin si dividend, dhe ulja ishe një incentiv për të shliruar likuiditet në ekonomi. Ndërko, ne po flasim për individë dhe nuk po flasim që do ulim barën nga 15 të tatim fitimit për biznesin e madhë. Kemi ulur, ke shumë të drejt, që për bizneset saktuara, ato që kanë prioritet për zhvillimin ekonomisë të këti vëndi, e kemi ullur. Po flasim për industrinë automotive, që e kemi ullur në vitin 2019 nga 15% në 5%, për industrinë e cila lidhet me teknologjinë e informacionit, nuk është 15%, është 5%, për bujësin, pra ne në politikën ton fiskale, për teja sa që është 15%, që për ato sektor prioritar, kemi bërë lëshime, si kurse kemi bërë dhe të vëshëja. Dhe kombinimi dhe gërshëtimi të dyjave, është një formulë e cila na ka dhënë më shumë të ardhur në buxhet shtetit. Dhe nëse do të duam më shumë të ardhur në buxhet shtetit, do ta bëjmë nëpërmjet luftës kundër evazionit, pastrimit parave dhe shumë metodave tjera. Okay. Por ama nuk mund ta bëjmë kurrizë të taksimit të shqiptarëve atyre me rrogat ulta. Zonja ministre, dhe në programin ton, më falni, Denis, mund të them diçka se patjetër, patjetër. Taksimi është i rëndësishëm, por meqense më keni ftuar edhe për të bërë një zgjerim të gjithë prezantimit që kemi bërë ditën e djeshme, që sigurisht do të publikohet në ditën e vijim, ne kemi folur dhe për disa skema nxitjes biznesit. Dhe unë dua të mos harrojmë që jo vetëm taksimi është një politikë që ndihmon biznesin, por edhe element të nxitjes në skemat e investimit, sidomos ato që thamë në teknologji informacioni, në automotiv, në sektorin automotive, për të cilët ka një nevojë imediate për likuiditet e shtes, pasi janë qendruar përpara vështirësive shumë të mëdha gjatë kohës pandemisë dhe ndërkohë ka nevojë për likuiditet për të transformuar ekonominë e tyre. Dhe të mos harrojmë dhe një element që ne e kemi anoncuar ditën e djeshme, ajo që lidhet me emigrantët. Ne kemi ende resurse dhe burime të pashfrytzuara, si ato natyrore ashtu dhe njerëzore, dhe do ishte shumë mirë që dhe personat të cilët kanë jetuar janë të arsimuar jashtë, të kthehen dhe të kenë mundësi të i bëjnë këto në shfrytzim. Të gjitha këto do të gërzhetojnë element të rëndësishëm të nxitjes dhe të biznesit të vogël dhe atit të mesëm, për të rritur potencialisht ekonominë në afat mesëm. Po, do të ndajë pyetje nga zoti Çoçoli dhe po. Është i lartë, flasim për një buxhet publik i cili në vitin 2021 është 7.2% e produktit brendshëm bruto, për fonde ndërtimi të cilat mbarojnë të gjithë banesat brenda një kohe optimale që nuk do mendohej në kushte të tjera, dhe këto të gjitha të bëra me një konsiderat me kontribut të konsiderueshëm nga buxheti i shtetit. Okej, po zoti Çoçoli? Nuk kam që të them si ekonomist, vetë ta përshëndes bonusin për 5.000 eurosh për çdo iniciativë të një emigranti që i thet na dhe bën si mbrëmje. Pyetja ime ka të bëjë me faktin që a jeni në dieni dhe e ndërgjegjësuar zonja ministre që krahas atyre mira vetëve, emigrantëve që kthehen, ka 1.68 milion shqiptar që ndrojnë, sidomos në Itali dhe në Greqi, dhe që kursimet e tyre janë 23 miliard euro, dhe a mendoni për programin tuaj të 4 viteve të ardhshme, në një mënyrë ose në një tjetër ti të rihiqni një pjesë këtyre kursimeve për investime në atë dhe, sepse mund të japim një shembull shumë e bukur, pra, të 70 aparat, ju të japim në natyrë. 70 viteve të mëparshme, 1951, 2 vjet pas krijimit të shtetit të Izraelit. Doli bonds, quhet, domethënë Izraeli bonds, Izraeli diaspora bonds. Diaspora bonds. Doli letra me vlerë e diasporës që ata e kishin të jashtëzakonshme, siç e kemi edhe ne. Çfarë ndonte? Ajo mblodhi miliarda dollar në kohën. Që ishin jashtë. Që ishin jashtë dhe që erdhën në ekonominë e Izraelit. Okej, okay, zonja Denaj, pyetja është shumë interesante. Pra, në vend që t'u japim ne atë 5000 euroshin që ju e keni premtuar, duhet të joshim në një farë mënyrë që paratë e tyre që janë 23 miliard sipas Çoçolit të mbrinë në Shqipëri. Si ka një projekt, një qasje për këtë? Shqipëria 2013 është qasja. Sepse një Shqipëri e cila do të ketë më tepër aeroporta, porte industriale dhe porte turistike,
rrugë më të zhvilluara, mundësin për konkurencë ndeshme me luftën kundër evazionit, është ajo që do t'i ftojë këta individ dhe këto biznese të cilët në vendet e tyre i kanë këto kushte dhe do të vinë këtu. Simbolika e 5.000 eurove është një simbolik shumë e rëndësishme, është një ftesë për të thënë ktheuni në Shqipëri. Por ne nuk po pretendojmë që është 5.000 euro i vetmi argument apo arsye për të ardhur në Shqipëri. Por është një kontribut i një shteti i cili e do këtë jo vetëm paran, po dron mbi të gjitha know-how-n e tyre, do trurin e tyre nëse mund të flas në fjalë më të thjeshta. Sepse këta individ janë individ të cilët jo vetëm janë kanë krijuar një fond buxhetor të caktuar nga kursimet e tyre, por kanë krijuar një kulturë tjetër të biznesit. Dhe ata do të vinë në Shqipëri kur dhe kultura e biznesit do të bërit biznes, që ne po e bëjmë sepse informaliteti po luftohet dhe të gjithë sistemet po shkojnë drejt asaj që është një qasje proaktive për të ndryshuar qasjen administrat biznes ndryshe nga vitet e mëparshme dhe sot e kemi dhe fakt. Janë 94% bizneseve, të më falni, të operacioneve në tatimet dogane që nuk ndodhin më në përsportele, ndodhin përmjet sistemeve. Dhe këtë nuk e bëm në përpara 8 vjetëve, e bëm tani në këtë kohë. Ndërkohë, po flasim për infrastrukturë e cila do të ketë mundësi që të lidhi veriun, jugun, linje perëndimin në potencialin më të madh të efektit kohë, por njëkohësisht japi dhe mundësin për çdo sipërfaqe toke të punohet apo hotelieri turizmi të vjetë në shfryzim. Dhe këta individ që kanë interes për një Shqipëri 2030 jam e bindur që do të kthehen sepse do të kenë mundësi të realizojnë atë përfitueshmëri të tyre që ndoshta në vendin ku jetojnë nuk e kanë. Ndërkohë, flasim për një regjim fiskal i cili është shumë i mirë dhe në vend në krahasim me vendin që ata kanë. Okay. Unë përsëri do të thosha zoti Fatos, po Shqipëria 2030 do të jetë stimuli më i madh për ta. Okej. Okay. Shpresojmë të mbyllim këtë fushatë njerëz zonë ndërmjet, pastaj të besoj do kemi mundësi të diskutojmë edhe për 2030. Unë ju falenderoj dhe ju uroj një fushatë sa më të mbar. Faleminderit.